Nëse zgjidheni sërish kryeministri Malit të Zi, do ta fusni Malin e Zi në iniciativën Open Balkan zyrtarisht? Po, po, nëse zgjidhem, unë do të punoj ma drejtim, nuk mund me thanë se si da qovë do t'jede një koalicion, por ideja ime ishtë se Mali Zi e ka vendin në iniciativën Balkanit e hapur, pse jo, unë nuk e shafate si një gjah kompetitive me bashkimin evropian, me integrimet e bashkimit evropian, për kundrezi e shaf si një opcion, një modalitet, cili mundet mi përshpejtu rrugën edhe Mali Zi në bashkimin evropian, por edhe shtjetëve tjere në rejon.